Si asnjëherë më parë, Saranda këtë vit sezonin turistike nisi shumë më herët me turistë të pavarur dhe ata të ardhur me ndërmjetësimin agjensive turistike. Ky ishte e qartazi një sinjal se sezoni veror do të ishte më i suksesshëm sa i që lan pas, por me sa duket, ka ndodhur e kundërta. Ditët e para të korrikut kanë lëkundur për çmërit e operatorëve turistik në Sarandë, pasi për 15 ditëshin e parë të muajit korrik prezenca turistike dhe rezervimet janë 40% më pak se sa një vit më parë. Një prej hotelierëve të njohur në qytet thekson se edhe pas përpjekjeve të industrisë së turizmit për të pritur fluks vizitorësh, fillim korriku duket shqetësues. Përpjekjet tona siç thash kanë qenë maksimale për të pritur edhe më shumë dhe më mirë turistë të huaj apo turistë të vendit. Arsyeja pse kjo javë e parë korrikut ka më pak se viti i kaluar në këtë javë korriku apo para 2 vjetësh, 3 vjetësh. Nuk mund ta shpjegoj. Për këto 4 ditë, domethënë as 20% e nivelit vit kaluar nuk ka qenë akomodimi në. Po me sa ditë në hotelet e tjera ka më pak ende 30% apo 25%. Sipas operatorëve turistik, turistët e huaj nuk janë elitarë dhe shpenzimet janë minimale, e për këtë ata bëjnë thirrje që të gjendet strategji të reja. Kjo kategori turistësh vjen nga qoftë nga Evropa, qoftë nga vende të tjera. Janë po thuaj se njerëz të thash, turist, në mos të kategorisë tretë, po aty mungojnë elit turistike që kuptohet. Dhe duhet ditur se hoteleria në Sarandë, kushtet i ka shumë të mira për të pritur të tjilë turist. Një nga shqetësimet ishte çështja e çadrave dhe e shezloneve në Bregdet. Gjithmonë unë kam ngritur dhe ministres turizmit dhe deputetve që duhet një tjetër lloj organizimi për sa i përket plazheve. Saranda numëron gjithsej 11.880 shtretër dhe 447 njësi akomoduese të regjistruara që vendosen në funksion të turizmit për të përballuar fluksin që në mes të verës është në pikpyetje.